ti ç'mund ki çaj ke ti? Selina tash Ç'mund darkë për ti? darkë aty. Ti ki çajin bashkë aty, çajin e hall familjar. O vlla, ai për mua tash në këto momente në këtë lojë është armiku im në këtë lojë këtu. Ky shkon pështyn pjatë ku ka Tani hangër. nëse vazhdon kështu, E po shkon po fol për një gjë tjetër. Dhe lëpini pjatën që pështyni jo. Ti ti pështyn aty ku ke hangër. Ti pështyn aty ku ke Ju hangër. pështyni çaj lëpini. Ç'u kupton? Jo, jo, ti pështyn aty ku ke hangër. Shkon e ul Selinën që ke hangër, do me thënë pjatë që ke hangër ti Edhe ty pështyn. derdhi droni me Mateon, qa trit merre me dronin unë tash, pse kishit foto me Lidhe ka zemra droni. bashkë. A Po, mirë e, unë me- a brige. mirë na unë me Po ti drona? gënjeve gjithë Shqipërinë se njoh tre mesazhe doli që Po je pra, puth. i herë, i herë. Po mashtru, po pse Ku- ku mashtron qem? mo vlla? Po mos Po mos tash mos ç'pun ke ti me jetën time. Situatën Ti me të doli, Mateon, ty jo të ty, doli po nuk ja puthja lejoj. që mashtrove. Ku, ku doli puthja, A, kupto? pyete, ku doli Kështu që le puthja, këtë po muhabet se ku- nuk ngacmoj prej Nëse këtij, jo ti- prej teje, se kishte për ty. Nëse ti don don me keq kuptu Kam- situatën, Shoqes ajo është tënde puna se, jote, o, ajo është flas. puna O, jote. Brikena, kaq. ai ka Flas mbyll për muhabetet te. me Stelin. Kjo kjo Jo, tash jo, do t'ja I kanë- po. i kanë nda Vesh një muhabetet. sekond. Thjesht Po. ja sqaron edhe shokut tan që mos me pas keq kuptime, a Po kupton? ta them dhe ai i ka nda muhabetet.